Jeni me lajmet qendrore në Tribuna Channel. Me ju sonte Jehona Bajrami Gashi. Mirëmbrëma të nderuar shikues, ky është edicioni më i ri informativ në Tribuna Channel. Fillimisht shohim bashkë titujt kryesor të këtij edicioni. Thellohet çështja e demarkacionit, analistët thonë se kjo temë mund ta përçajë koalicionin qeverisës. Surinim një Kosovën, krye diplomati Enver Hoxha e vlerëson si lajm të jashtëzakonshëm për vendin. AKR synon 20% të votave në zgjedhjet e ardhshme, antarët e saj thonë se po marrin mbështetje të madhe në terren. Aktivistët e vetëvendosjes u rikthehen sulmeve ndaj qeveritarëve, këtëherë sulmohet vetura e ministrit Hyseni. Rezultatet e tryezës së 3 gushtit në lidhje me demarkacionin në rast se sjellin konkluzione kundër marrëveshjes aktuale mund të thellojnë përçarje brenda koalicionit qeveritar. Kështu vlerësojnë analistët politik në vend. Sipas tyre, edhe pas kësaj tryeze, qeveria ka mundësi të mos ndryshojë mendimin. Debati i ardhshëm për demarkacionin me malin e zi që organizohet nga Kuvendi i Kosovës pritet të mbahet më 3 gusht. Në këtë debat pritet të shpalosen fakte e argumente që kanë të bëjnë me përcaktimin e vijës kufitare mes Kosovës dhe malit të zi. Por analist politik vlerësojnë se nëse kjo tryez do të nxjerr konkluzione kundër demarkacionit, kjo do të thelloj përçarjet brenda koalicionit qeveritar. Politikologu Donik Sallova thotë se edhe pas kësaj tryeze ka mundësi që qeveria mos të ndryshoj mendimin lidhur me demarkacionin. Pra pavarësisht të tryeza është thirur, palët nuk është se po heshtin dhe po i lën hapsir konkluzioneve të tryezës për të majt pasaj një qëndrim të ri lidhur me demarkacionin. Mundet që edhe pas tryezës qeveria të mos e ndryshoj mendimin, vetëm se nëse tryeza nxjerr konkluzione kundër demarkacionit, kjo do të thelloj, po themi, përçarjen brenda koalicionit qeveritar. Sipas Sallovës, në rast se shkon për ratifikim kjo marrëveshje, nuk përjashtohet mundësia që atë ditë të shtohet presioni i ambasadave mbi deputetët. Edhe deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Nait Hasani në emisionin Kontakt në Tribuna Channel ka deklaruar se Kuvendi i Kosovës nuk duhet ta kalojë demarkacionin, por procesi të nisë nga fillimi. I pyetur për tryezën e 3 gushtit, ai ka thënë se Komisioni Shtetror ka dalë me një rezultat që është në kundërshtim me realitetin në Kosovë dhe me të rriturat shkencore që i kanë nxjerr profesorët e ndryshëm në lidhje me demarkacionin. Kjo tryezë ose kjo konferencë ose kjo angazhim i kuvendit që ta bëjmë në kuvend me anë deputetëve të cilët janë të interesuar, të cilët do të marrin pjesë dhe do të japin kontributin e vet, do të argumentohet me faktet gjendja e cila ka qenë nga kur është vendosur çështja e mirët me demarkacionin prej 1945 apo dhe ma herët, deri te ditët e sotshme. A i thot se në rast se miratohet marveshja, ku vendi shkon në kriz politike, që është e rezikshme për vendin, dhe pastaj përgjithsin do të merë kryeministri. Republikave dhe krajinave dhe Serbia. Pas një kohë relativisht të gjatë, Kosova është njohur nga një shtet i ri. Surinejmë është shteti më i ri, cili ka njohur pavarësinë shpallur në vitin 2008. Lajmin e ka dhënë ministri i punëve të jashtme Enver Hoxhaj. Ky i fundit në llogarinë e tij në rrjetin social Facebook e ka vlerësuar si lajm të jashtëzakonshëm. Krye diplomati kosovar ka falendëruar presidentin e desipotuser dhe qeverinë e këtij vendi. Surinejmë ndodhet në Amerikën Jugore dhe ka 539.000 banor. Republika e Surinejmës është shteti 112 që ka njohur pavarësinë e vendit. Kryeministri i vendit edhe njëherë ka shprehur paknacin dhe i zyrtarve publik për shfrytëzimin e automjeteve zyrtare për nevoja personale. Këto paknaci e i shprehu në mbledhjen e qeveris, derisa foli edhe për veteranët, duke kërkuar që të gjendet zgjidhje dhe të mos rrezikohet buxheti. Kabineti qeveritar ka miratuar edhe projekt ligjin për inspektoriatin e arsimit, si dhe propozim vendimet të tjera.
në shpenzimin e mjetëve. Veturat zyrtare nuk duhet të shfrytëzohen nga zyrtarët publik për pushime, dhe se kjo gjë është e pakuptim. Kështu ka deklaruar kryeministri i vendit Isa Mustafa në mbledhjen e sotme të qeverisë, ku edhe është miratuar raporti 6-mujor i buxhetit të vendit për vitin 2016. Sipas tij, edhe pse ka rritje në të hyra, veturat nuk duhet të keqpërdoren. Është e pakuptim që mjetet publike të shpenzohen për nevoja private në dorë ose në pushimore të ndryshme. E duke folur për buxhetin i parë i ekzekutivit, tha se duhet të punohet dhe të gjendet një zgjidhje sa i përket fondit monetar ndërkombëtar në lidhje me veteranët, gjë kjo e cila nuk do të rrezikonte buxhetin. Që duhet të punojmë tani dhe të gjejmë një zgjidhje lidhur me çështjen që kemi të hapur me fondin monetar ndërkombëtar sa i përket kategorisë veteranëve të luftës, në mënyrë që në mirë kuptim me ta dhe në bashkëpunimin me ta të gjejmë zgjidhjen e cila nuk do të rrezikonte qëndrueshmërinë buxhetore dhe nuk do të na sfidonte në programin e FMN-s. Kurse ministri i Financave Abdulla Hoti, i cili prezantoi raportin para kabinetit qeveritar, theksoi se këta muaj janë karakterizuar me rritje të aktivitetit ekonomik. Sa përket hyrave, kemi shënuar një rritje prej 14.1%, që është 91 milion më shumë se sa në 6-mujorin e parë të vitit të paraprak, në dogonën veçanti ku hyrja rritja është 17.6% me një total për 473 milion euro. Në mbledhjen e qeverisë është miratuar edhe projekt ligji për inspektoratin e arsimit, projekt ligj ky i cili u prezantua nga ministri i arsimit Arsim Bajrami. Sipas tij, çasja në inspektim do të ofrojë mundësi të re për ngritjen e performancës së arsimit. Inspektimi i institucioneve arsimore bëhet me qëllim që të informojë komunitetin arsimor mbi punën e institucioneve arsimore, të promovojë përmirësimin e performancës së institucioneve arsimore dhe të mbaj ato përgjese për punën e tyre në ofrimin e shërbimeve cilësore. Qeveria po ashtu ka marrë vendime dhe për ndarjen e mjeteve financiare në vlerë për 300.000 euro për aktivitetet lidhur me shpalljen dhe kanonizimin e shenjtërisë Nëna Tereze, i cili do të mbahet me 4 shtator të këtij viti në Vatikan. Marrë për bazë këtë zyre e kryeministrit propozon që të japin mjete financiare në vlerë prej 300.000 euro si vjen, nga kategoria ekonomike e rezerves 200.000 euro, ndërkësh nga Ministria Punëve të Jashtme 100.000 euro. Ne do të bulojmë vetëm shpenzimet e drejtë për drejta, do të thotë nuk ka shpenzime tjera autoriale ose shpenzime tjera, por është jale për pjesëmarrje një ekipe mjaft magë të njerëzve cilë do t'japin programin. Në mbledhjen e sot më është marrë vendim edhe për ndarjen e mjeteve financiare prej më shumë se 18.000 eurove për shoqatën e të verbërve nga PEA për botimin e legjislacionit të alfabetit të Brailit. Po ashtu, në këtë mbledhje, qeveria e Kosovës ka marrë vendim për ndarjen e mjeteve në vlerë prej 10.000 euro për projektin Atomi. Alianca Kosova Re me figurat e reja të cilat për çdo ditë po i bashkohen programit politik të tyre, pretendon të dalë me 20% në skenën politike. Si pas antarit të kryesisë së AKR-s, Ismet Mulaj, për dallim nga partitë tjera, AKR është parti e cila ka dëshmuar që mund të qeverisë pas një zyrtar të akuzuar për korrupsion. Ndërsa theksoi se AKR po rritet falë mbështetjes së qytetarëve dhe ndërkombëtarëve. Alianca Kosova Re e Bexhet Pacollit, e cila në zgjedhjet e fundit nuk arriti të kaloj pragun parazgjedhor, po synon që në zgjedhjet e ardhshme parlamentare të fitoj 20% e votuesve kosovar. Ajo këtë fitore synon të arrit duke rikthyer besimin e qytetarve se AKR është parti e ndryshimit të Kosovës. Ismet Mulaj, antar i kryesisë së Aleancës Kosova Re, duke ju referuar partive të tjera politike, thekson se AKR është vetmja parti që mund të qeverisë pas një zyrtar të akuzuar për korrupsion. Këtë koment ai bëri në emisionin politik në Tribuna Channel. Jemi vetmja parti që kemi dëshmuar që mund të jemi pjesë e qeverisjes dhe mos të korruptohet asnjë nga zyrtarët tonë. AKR-ja ka qeverisë në nivel qendror për 4 vite me disa nga ministri, dhe po ashtu ka pas koalicionet të ndryshme në nivel lokal dhe dy komuna në nivel lokal, dhe më thonë që i ka qeveris, dhe nuk e ka asnjë zyrtar të akuzum për korupcion. E para është që na qeverisim pa hajni, jo si të tjerët. Ju e dini që partitë, sidomos partitë e mëdhajën, të mbuluara nga aferat korruptive, të mbuluara nga vendimet formës prerë nga gjykatat vendore për korupcion dhe hajni të ndryshme, kështë elementi parë, pra pas të tia. Ndërsa Veser Makolli, antar i Këshillit Koordinues të Aleancës Kosovare, ka thënë se AKR është partia më e përshtatshme për të ndalur devalvimin e zhvillimit ekonomik, arsimit dhe shëndetësisë nga partitë tjera politike. Duhet një herë përgjithmonë, kur dalim të vota, të kutia që thojmë na, me ditë kanë me votue. Ne do të luftojmë që
të përqojmë të elektorati të gjitha ato të mira të cilat I presin me angazhimin tonë. Duhet dikush, duhet del një parti e cila kishte më thonë stop tyne gjithave që I ceki smeti, tyne shkatrimeve apo devalvimeve të arsimit të ekonomisë të shëndetësisë, edhe më mërmenja që partia më përshtatshëm është kjo. Kurse Milind Gashi, koordinatore forumit të gruas e AKR-s, ka deklaruar se AKR-ja mundësi të gjitha grave dhe të rinjë për të shprehur idet për ndryshimin që duan të shohin në Kosovë dhe të bashkohen kësaj partie politike. AKR-ja pretendon apo synon që të ketë 12%, gjë e cila përqindje siguron një zhvillim ekonomik të duhur dhe që siguron mundësi për të rinjët. Edhe që është më kryesorja e më e mira që prej se kanë filluar se është java e tretë pothuajse në AKR, ka atë shumë mundësi për shprehur idet, për shprehur atë se çfarë ti do apo ti dëshiron ta bësh, saqë ti jepet mundësia ta bësh atë pa ndërhyrje. Do thotë se ne jemi edhe dëshmitar të asaj që partitë tjera politike I shfrytëzojnë të rinjet në këtë rast, edhe forumet e grave, që të bëjnë marketing të zi apo të thjesht bëjmë premtime koti. Emisionin e plot politik me Sejdi Demiri mund të dëgjoni sonte duke filluar nga ora 20:45 në Tribuna Channel. Aktivistë të lëvizjes vetëvendosje kanë gjuajtur me ngjyrë veturën e ministrit të punëve të brendshme Skënder Hyseni. Ngjarja ka ndodhur në afërsi të komunës së Prishtinës, ndërsa pas kësaj ngjarje vetëvendosje ka kërkuar që ministri Hyseni t'i ndalë me njëherë deportimet nga Kosova. Këtë vepreme ka dënuar ashpër qeveria e Kosovës. Pas një periudhe të qetë, aktivistët e televizjes vetëvendosje I janë rikthyer aksioneve të tyre kundër zyrtarëve qeveritar. Kësaj radhe viktimë ishte ministri I punëve të brendshme Skënder Hyseni. Një grup aktivistësh të kësaj lëvizje gjuajtën me ngjyrë veturën e ministrit Hyseni në afërsi të komunës së Prishtinës, duke rrezikuar shkaktimin e aksidenteve në trafik. Lëvizja vetëvendosje këtë veprim e ka ndërlidhur me deportimin e disa aktivistëve të saj nga Kosova. Urdhrat që ndalojnë lirinë e lëvizjes, hyrjen dhe qëndrimin në Kosovë të qytetarëve nga Republika e Shqipërisë janë urdhra me prapavi politike dhe të padrejtë. Ministri I punëve të brendshme Skënder Hyseni, duke urdhruar dëbimin nga Kosova për aktivistët e televizjes vetëvendosje, të cilët nuk kanë shkelur asnjë ligj, po bën gabim të rënd politik. Policia dhe institucionet e rendit të drejtuara prej tij po shkelin të drejtat e lirit e njeriut, madje edhe ligjet e Kosovës, duke përndjekur aktivistët e televizjes me origjinë nga Shqipëria. Thuhet në reagimin e lëvizjes vetëvendosje. Lëvizja vetëvendosje ka kërkuar heqjen e menjëhershme të urdhrit të ndalimit për Dejona Mihailin, Bashkim Rodonin e Bojken Abazin. Në të kundërtën, ata kanë paralajmëruar se aksionet nuk do të ndalen me kaq. Sulmin ndaj veturës së ministrit Hyseni ka dënuar ashpër qeveria e Kosovës. Me këtë veprim sipas qeverisë është vënë në rrezik shëndeti dhe jeta e ministrit të MPB-s. Ky akt kriminal I kryen nga aktivistët e vetëvendosjes është sulm kundër institucioneve të Republikës së Kosovës dhe qytetarëve të saj. Lëvizja vetëvendosje me këtë veprim dëshmoi edhe një herë se është në gjendje të rrezikojë jetën e qytetarëve të vendit dhe të përfaqësuesve legjitim të institucioneve me qëllim të realizimit të skenarëve të saj kundër shtetit të Kosovës. Thuhet ndër të tjera në komunikatin e qeverisë dërguar mediave. Qeveria vlerëson se vetëvendosje po angazhohet që të dëmtoj progresin e Kosovës në proceset eurointegruese. Në të njëjtën kohë, ekzekutivi ka ftuar organet kompetente që të marrin masat për zbardhjen e kryesve të këtij akti dhe t'i vënë para drejtësisë kryesit dhe orkestruesit e këtyre veprimeve. Edhe policia e Kosovës nëpërmjet një komunikate dërguar mediave ka njoftuar rreth incidentit në fjalë. Policia thotë se me veprimin e sotëm të personave të dyshimtë është rrezikuar jeta e ministrit të punëve të brendshme Skënder Hyseni dhe njëkohësisht po ndërmerren masat për të zbuluar aktorët. Qeveria e Kosovës sot ka miratuar projekt rregulloran për ndryshimin dhe plotësimin e rregullorës për strukturën organizative të zyrës së kryeministrit, projekt rregullore kjo e cila I pamundson zëvendës ministrit të punëve të jashtme Petrit Celimit të mbajë postin e koordinatorit të kësaj zyre. Mirpo ky I fundit këtë vendim e ka quajtur të padrejtë, duke thënë se ka ofruar dorëheqje nga pozita e zëvendës ministrit. Qeveria e Kosovës ka shfuqizuar vendimin e saj të datës 13 maj të këtij viti, kur Petrit Celimi ishte emëruar koordinator nacional në zyrën për sfidat e mijëvjeçarit.
Ky vendim është marrë pasi që Agjencia Antikorrupsion ka vlerësuar se mbajtja dy pozitave nga ky fundit është konflikt interesi. Ky vendim i pamundson zëvendës ministrit të punëve të jashtme Petri Selimit të mbaj postin e koordinatorit të kësaj zyre. E kjo vjen pasi që qeveria miratoi projekt rregulloren për ndryshimin dhe plotësimin e rregullores për strukturën organizative të zyres së kryeministrit, e cila është e lidhur dhe me pozitën e koordinatorit të korporatës së sfidave të mileniumit. Por vërejtet janë nga komision, vërtet nga agjensioni antikorrupsion se këto dy pozita kanë konflikt interes dhe nuk mund zhvillohen nga njëti person dhe me këte tani ne po shëndrojmë këtë pozitë në pozitë profesionale dhe të shërbysit civil në mënyrë që pastaj edhe emrimet shkon me procedurat të shërbimit civil në tartë. Kurse zëvendës kryeministri Por Hajreddin Kuçi tha se ky vendim duhet të shfuqizohet dhe se sipas tij kjo zyre do të udhëhiqet nga stafi civil. Tani duhet të shfuqizohet vendimi 09/87 datës 13 maj 2016, që në kupton që tash zyra për sfidat e mijëvjeçore në Kosovë do të përbëhet nga stafi civil. Respektivisht shfuqizohet vendimi i asaj date dhe mbetet vendimi paraprak që votuam në pikën 10. E menjëherë pas këtij vendimi ka reaguar zëvendës ministri Selimi duke thënë se ndjehet i revoltuar me vendimin qeveritar për shkarkimin e tij nga pozita e koordinatorit nacional në korporatën e sfidave të mijëvjeçorit. Ai ka deklaruar se stafi zyres së kryeministrit e ka ditur që pozita e përzgjedhur ka qenë ajo koordinatorit nacional dhe për këtë qëllim ditë më parë edhe ka ofruar me shkrim dorëheqjen nga posti i zëvendës ministrit. Selimi thotë se për hir të korrektësisë zyra e kryeministrit së paku do të duhet të më kontaktonte për të më treguar paraprakisht për këtë vendim. Ministrja e Drejtësisë Zurata Hoxha ka pritur sot në takim ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Greg Dalloway. Ajo falenderoi ambasadorin Dalloway për ndihmën, bashkëpunimin dhe mbështetjen e vazhdueshme dhe në ministrisë dhe institucioneve të sigurisë dhe ligjit, një herët e siguroi Dalloway për vazhdimin e bashkëpunimit edhe në të ardhmen, në veçanti në sundimin e rendit dhe ligjit. Ministrja Hoxha shfaq përkushtimin për promovimin e transparencës, përgjegjësisë dhe llogaridhënies, parime kyçe të qeverisjes së mirë. Një qytetar nga diaspora gjatë vizitës në ambientet e kuvendit ka hequr nga muri fotografinë e ish presidentit Ibrahim Rugova. Pjestarët e policisë së Kosovës që kujdesen për sigurinë në kuvend kanë reaguar me njëherë dhe pas kryerjes së hetimeve të nevojshme, fotografia ish presidentit Rugova është kthyer në vendin e saj. Këtë akt e ka dënuar ish partia e presidentit Rugova. Në reagimin e LDK-s thuhet se ky është një akt vandal, duke thënë se vlerat e presidentit Rugova nuk mund t'i cenoj askush, madje as matrapazët të cilve tundimi për të rënë në sy i verbon deri në marrëzi. Heqjen e fotografisë ka dënuar edhe kryetari i Kuvendit të Republikës së Kosovës, Kadri Veseli. Vera dhe fluksi madh i punës që sjell kjo sezon për punëtorët në sektorin e ndërndimtarisë sjell edhe shumë rreziqe, përderisa ky sektor vazhdon të mbetet sektori ku më së paku zbatohet ligji i punës. Mos respektimi i ligjit të punës në vend mbetet ende shqetësuese, por ka shqetësuese mbetet mos zbatimi i ligjit të punës në sektorin e ndërtimtarisë, ku edhe rrezikshmëria e punëtorëve konsiderohet më e madhe. Haxhi Arifi, kryetari i Bashkimit të Sindikatave të Pavarura të Kosovës, për Tribuna Channel tha se problemi më i theksuar për mos zbatimin e këtij ligji është pikërisht në këtë sektor. Kurse shkilin më të madhe e kemi tek punët tani sezonale, punëtor sezonal ndërtimtari. Veçuat një mospërgjithësi e punëdhënësve të pajisjet në vendin e punës, të rrezikshmëria, të mësë praktika e vurjes atje ku e ndërtesat e larta të një sigurie matë madhe të montazha e aty në skeleve që janë për rrëth ndërtimeve, panesave të larta. Kemi kërku shpesh edhe prej inspektoriatit punës që bën vizita ma shumë këtë drejtim. Se ligji punës zbatohet më së paku në sektorin e ndërtimtarisë, e pranon edhe inspektori Basri Ibrahimi. E konstatume që edhe ne kemi konstatu, po edhe mekanizme tjere konstatojnë që sektorin ndërtimtarisë është sektori cili realisht e ndëngecë në krasin në sektorit tjerë, në zbatoshmërinë e ligjit punës, edhe ligjin për sigurin punë, edhe ligjit e tjera të cilat lidhen për vendin e punës.
ma tje pre kosë sezonale. Dhe prandaj, për shkak të angazhime dhe aktiviteteve dhe shumëta, po I bjen që këta mos me pas dykon vedije, dykon edhe ko, po në përgjësi do të këtë ngecë zbatimi I ligjit punës, natyrisht dhe siguria në punë, sepse kryesisht lëndimet dhe vdekjet në vendin e punës vinë në sektorin ndërtimtarisë. Kryeinspektori Ibrahimi tha se në këtë kohë të punës ndërtimtarisë ky sektor inspektohet ekskluzivisht. Dhe për shkak të angazhimeve që kemi pas më shumë, do të Korrikun dhe Gushtin e kemi ndarë si mujtë të cilët ekskluzivisht inspektohet vetëm sektori I ndërtimtarisë, përveç raste kur janë me ankesa, kur vim part bojnë ankesa, sepse kemi edhe afate ligjore, por që edhe aty në japëm prioritet. Sipas Ibrahimit arsyeja pse nuk po zbatohet ky ligj lidhet me çështjen e kulturës në shoqëri, vetdia e punëdhënësit për zbatimin e ligjit, si dhe çështjet financiare. Krerët e institucioneve në vend kanë vizituar sot punimet në rrugën nacionale Prishtinë-5, saktësisht segmentin në Zahaq. Kryeministri Mustafa dhe ministri Zharku janë shprehur optimist se punimet do të përfundojnë në afatin e parashkuar kohor brenda 2 vitesh. Projekti për rrugën nacionale Prishtinë-5, saktësisht segmenti prej Zahaqit e deri në brendësitë të qytetit të Pejës, pritet të përfundojë në afatin e parashikuar, e që është fundi I 2017-s. Të paktën kështu beson ministri I infrastrukturës Lutfi Zharku dhe kryeministri I Kosovës Isa Mustafa, të cilët sot gjatë ditës e vizituan këtë pjesë të rrugës. Kryeministri është shprehur I kënaqur për zhvillimin e projektit, duke thënë se zgjerimet, sidomos në hyrje të Pejës, do të lehtësojnë trafikun e qytetarëve. Zuar që tani në komunën e Pejës po zhvillohet ky projekt, I cili është kontraktuar më parë, sepse do të zgjerohet hyrja në qytetin e Pejës, do të bëhet shumë e përshtatshme edhe për qytetarët e Pejës, por edhe për gjithë ata që vizitojnë këtë qytet shumë të bukur turistik që meriton një vëmendje të veçantë. E ministri Lutfi Zharku ka treguar se projekti zërimit të kësaj rrugë është afro 10 milion euro dhe beson në përfundimin e saj në afatin 2 vjeçar. I kemi 3 lote në gjasi për 8.7 km, gjithë investimi është 9.9 milion euro, këto janë disa kontrata që janë nënshkru pak ma herët, por me 7 vitin e kalum kemi pas disa probleme që pronsore, që probleme të riprojektimit projektit në bashkëpunim me komunën e Pejës, I kemi zgjidhë gjitha qështet që I kanë gritë qytetarë dhe qështet që kanë bëjnë me një planifikim apo me një regullim shumë matë mirë urban të Pejës. Ndërsa kryetari Pejës Gazmen Muhajgjeri ka falenderuar qeverin për kontributin që ka dhënë për qytetin e Pejës, duke thënë se ka në plan edhe asfaltimin e 104 km rrugë në bëndësi të Pejës. Duhet me falenderu kryeministrin edhe ministrin e infrastrukturës për kontributin edhe në ndërtimin e infrastrukturës rrugore në komunën e Pejës. Ne në pej këtë vit do të asfaltojmë 104 km rrugë në përfshatra, në qytet dhe në bjeshtë rrugës. Në këtë vizit, Kryeministri Mustafa ka folur edhe për takimin e djeshëm me bashkëpartijakët e ti. Ai ka shprehur edhe një herë bindjen se askush nuk ka sjellë prova konkrete që dëshmojnë se Kosova po humbë tokë me demarkacionin. Suksesi I nxënësës Dorontina Sulejmani dhe nxënësve të tjerë nga Kosova, të cilët morën pjesë në Olimpiadën ndërkombëtare të matematikës në Hong Kong, është vlerësuar lart nga ana e Ministrisë së Arsimit. Ministri Arsim Bajrami u shpreh kënaqur me këtë arritje të nxënësve kosovar. Ai në shenjë falënderimi u ka ndarë mirënjohje nxënësve kosovar për sukseset e arritura. Ministri Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë Arsim Bajrami priti në takim sot ekipin e nxënësve të Kosovës, të cilët kanë marrë pjesë në Olimpiadën ndërkombëtare të matematikës që u zhvillua në Hong Kong. Ministri Bajrami ka vlerësuar lart prezantimin e nxënësve kosovar në këtë garë, veçanërisht suksesin e nxënësës Dorontina Sulejmani, fituese medaljes së bronzë. Ne jemi shumë të kënaqur dhe krenar me ta. Ne kemi fituar medaljen e bronzë, medaljen e tretë në mesin e 109 shteteve, ku kanë marrë pjesë më shumë se 600 pjesëmarrës. Dhe Dorontina është ambasadori më I mirë I Kosovës, sepse ka rritë që me shumë dinitet të përfaqësojë Republikën e Kosovës, të përfaqësojë sistemin arsimor dhe të tregojë se ne kemi fëmijë me inteligjencë të veçantë. Edhe profesori dhe koordinatori I ekipit të Kosovës, Ramadan Limani, vlerëson si një sukses të jashtëzakonshëm prezantimin e ekipit kosovar. Kjo ka qenë një sukses, si më thonë, jashtëzakonisht I mirë për ekipin tonë, gjatë këtyre 5 olimpiadave që marrin pjesë nga viti 2011, kur kemi marrë pjesë në Holandë për të parë. Po kjo është rezultati matematikës kosovare, pra, në të përgjësi, edhe arsimit në Kosovë.
Me këte ka fituar matematika, e rrjedhim është edhe arsimi në Kosovë. E fitusja e çmimit Dorentina Sulejmani tha se kjo medalje do të jetë një motiv shtesë për institucionet që të përkrojnë sa më shumë matematikën në Kosovë. Kam qenë shumë e inkurajuar dhe kam dëshirë që kjo medalje të jetë një shtys sa më madhe për garuesit, për profesorët gjithashtu dhe për institucionet, që të përkrojnë sa më shumë matematikën dhe zhvillimin e matematikës të në Kosovë. Kosova merr pjesë në këtë garçë nga viti 2011 në Holand. Ky vit ishte më i suksesshëm për Kosovën me një medalje të bronzë dhe dy medalje nderi. Studentët që kanë përfaqësuar Kosovën që nga tetori do të jenë fitues të bursave. Gjatë 24 orëve të fundit, policia e Kosovës bën të ditur se kanë ndodhur 67 aksidente trafiku, ku shumë prej tyre kanë përfunduar me persona të lënduar. Ndërsa për raste të ndryshme të veprave penale në pranga kanë përfunduar 25 persona. Policia e Kosovës njofton se gjatë 24 orëve të fundit në vend ka ndodhur 67 aksidente, prej të cilave 22 me të lënduar. Një aksident me të lënduar ka ndodhur në Vushtri, ku një person i mitur duke lëvizur me biciklet nga pakujdesia dhe mos përshtatje e shpejtësisë së lëvizjes me kushtet të rrugës ka goditur një vetur. Si pasojë e aksidentit, biciklisti ka pasur lëndime trupore dhe i njëjti është dërguar në qendrën klinike universitare në Prishtinë për tretman mjekësor. Në raportin e policisë bëhet e ditur se një person në Prizren është arrestuar pasi që është zënë në flagrancë duke dhunuar një të mitur. Me urdhër të prokurorit, viktima është dërguar për ekzaminim mjekësor në spitalin rajonal të Prizrenit, ndërsa i dyshuari është dërguar në mbajtje. Ndërsa në Arllat, një person ka pasur lëndime trupore pas një mosmarrveshje me një person tjetër. Viktima ka pranuar tretman mjekësor, ndërsa i dyshuari është arrestuar dhe me urdhër të prokurorit është dërguar në mbajtje. E një person në kryeqytet ka raportuar se përmes një SMS-i është kanosur së bashku me familjen e tij. Lidhur me këtë rast është njoftuar edhe prokurori dhe më vonë i dyshuari është arrestuar dhe është dërguar në mbajtje. Kurse në Gjilan është arrestuar një i dyshuar pasi që ka tentuar të hyjë në diskotekë me një armë në dorë. Gjatë kontrollit tek i njëjti është gjetur dhe konfiskuar një armë llojit Browning me një karikator dhe 7 fishek. Po ashtu në veturën e të dyshuarit është gjetur edhe një armë ftoft, ndërsa me urdhër të prokurorit i dyshuari është dërguar në mbajtje. Gjatë 24 orëve të fundit, policia e Kosovës raporton se janë arrestuar 25 persona, prej të cilëve 16 janë dërguar në mbajtje, ndërsa janë shqiptuar 1007 tiketa trafiku. Në vazhdim, ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Bileshke, bileshkice, nedovršene rečenice, slobodne... Ishlideri serbi Bosnjës Radovan Karadžić është ankuar ndaj vendimit për dënim me 40 vjet burg për gjenocid dhe i ka akuzuar gjyqtarët e tribunalit të Hagës se kanë bërë atë subjekt të procesit politik. Avokati i Karadžićit Peter Robinson tha sot në Hagë se klienti i tij ishte subjekt i procesit politik, që thjesht ishte i projektuar për ta konfirmuar demonizimin e tij dhe të popullit serb të Bosnjës. Radovan Karadžić, 71 vjeçar, me 24 mars është dënuar nga Tribunalin Ndërkombëtar për Krime të Luftës në Ish Jugosllavi për gjenocid gjatë masakrës së Srebrenicës, ku janë vrarë afro 8000 burra djem musliman. Ai po ashtu ishte shpallur fajtor për 9 krime të tjera të kryera gjatë luftës në Bosnjë-Hercegovinë në periudhën 1992-95, përfshirë bllokimin e Sarajevës, me rast kanë humbër jetën afro 10.000 vet. Avokati Robinson tha se procesi kundër Karadžićit ishte jo korrekt dhe se gjyqtarët e parasupozuan fajsinë e tij dhe pastaj e konstruktuan gjykimin për të arsyetuar parasupozimin e tyre. Zyrtarët nga Malajzia, Australia dhe Kina janë pajtuar për t'i suspenduar kërkimet për aeroplanin e zhdukur të kompanisë ajrore të Malajzis, pasi kërkimet aktuale në Oqeanin Indian janë kompletuar. Gjasat për gjetjen e aeroplanit në fluturimin MH370 janë të zymta, kanë thënë nëpërmjet një deklaratë të përbashkët ministrat e transportit të tri vendeve, pas takimit të tyre të sotëm në Malajzi. Ky aeroplan me 239 udhëtar dhe antar të ekuipazhit u zhduk para më tepër se 2 viteve gjatë fluturimit prej Kuala Lumpurit të Malajzis
për në Pekin të Kinës. Shumica udhëtarëve ishin shtetas kinez. Ministri I Transportit I Malajzisë, Leo Tiong Lai, tha se kërkimi nuk ka përfunduar dhe mund të vazhdojë nëse paraqiten informacion I ri I besueshëm. Ministri I Transportit I Malajzisë, Leo Tiong Lai, tha se kërkimi nuk ka përfunduar dhe mund të vazhdojë nëse paraqitet informacion I ri I besueshëm për vendodhjen e aeroplanit të zhdukur. Ai tha se ende do të zhvillohen kërkime në një sipërfaqe prej 10.000 kilometra shkatror në Oqeanin Indian, para se marrë ja për suspendim të bëhet fuqi plot. Kemi arritur në fund të këtij edicioni informativ. Për më shumë informacione vizitojeni web-faqen gazetatribuna.com. Ju faleminderit për vëmendjen. Bashkë mirupafshim.